Martesë urgjente e Fjorentinës me balerinin e njohur shqiptar. Ish-banorja e Big Brother ka surprizuar me lajmin e saj më të fundit. Fiorentina Halili është një nga punonjëset më të reja të Top Channel, e drejt kjo që ju dha si dhurat nga edicioni. Grimerja e Topit ka treguar se do të martohet për inatin e të tjerëve me balerinin e Top Channel. Për inat të botës do të martohemi bashk, shkruan ajo krahas fotos me balerinin shoqëruar me puthje e zemra. Por kjo me siguri është një shaka e ish-banores.